Shqipëria do të ketë vetëm një gjykatë apeli civile dhe penale nga 6 që ka aktualisht. Sipas hartës së siguruar nga Report TV, apeli i përgjithshëm kombëtar do të jetë në Tiranë, ndërsa në rang vendi do të ketë 12 gjykata sipas çarçeve civile dhe penale, 2 gjykata administrative, një në Tiranë dhe një në Lushnjë, ndërsa do të ketë vetëm një gjykatë apelit administrativ. I pyetur nga Report TV, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tha se kjo hartë do të miratohet pavarësisht kostove që do të prodhojë. Cilat do të jenë kostot politike? Harta e re gjyqësore është përkthimi i ligjit për organizimin e pushtetit gjyqësor Republikën e Shqipërisë në realitetin shqiptar. Është kjo më e mirë e mundshme? Është detyrimi i ligjit, është ndoshta mekanizmi i dur dhe është një nga zgjidhjet më të mira të mundshme që ofron Këshilli i Lartë Gjyqësor. Ajo për të cilën ne kishim shqetësim është ofrimi i shërbimeve administrative gjyqësore në territorin sigurisht, do ngelin në ato struktura ekzistuese ku janë sot. Për kryetarin e Këshillit të Lartë Gjyqësor, Naureda Llagani, harta e re me pak gjykata do të rrisë cilësinë e shërbimit për qytetarët. Sot në fakt jemi shumë vonë. Madje edhe harta e propozuar nuk do të jetë mjaftueshme për të stabilizuar humbjet që ne kemi në sistem. Ndërhyrje të tjera duhet të artikulohen sa më shpejt dhe do të jetë nevojshme për të shmangur kolapsin. Megjithatë, siç e kam theksuar gjithmonë, duhet shohim përtej emergjencës, ndoshta edhe përtej perfeksionin. As duhen zgjidhje të mundshme, të besueshme, zgjidhje optimale ku fitojnë të gjithë dhe mbi të gjitha fiton qytetari. Ndërsa Maksim Qoku, që ka drejtuar grupin e punës, garantoi përmes Report TV se do të ketë konsultime publike si edhe me grupet e interesit si gjyqtarë, prokuror. Gjatë gjithë muajit janar do kemi 6 takime publike në jurisdiksion apeli në gjithë Shqipërinë për të marrë për tyre objeksionet, oponencën dhe për të bërë sqarimet e nevojshme përpara se të arrihet në miratimin përfundimtar.